Nabina Muhammedin sallallahu ta'ala alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Eni vllazën merrni vesh për Mustafan, Nat Miraxhit punë e tij, a qysh janë kon. Të gjithë e din, Miraxhi thuhet plak e djalë, asaj nate që Resuli n'qiell ka dal, Natë e hënë ajo natë sahi haber, Natë e madhe ajo natë ish kanë me gjerë, Me hadithe për atë natë është tregu, Mustafaja n'shpi t'Ymi Hanës është qellu. Emri bëni Xhebrailit zoti hak, Shkon xhenet tha t'marrësh një burak. Dhe tha merre prej xhevahiri një taxh, Dosti gati le t'më bëhet për miraxh, Çoja le të i hyp atij ai dostim, dhe le të vjen ai për me pa dizaren tim. Xhebraili n'xhennet shkoi taxhin e merr, dhe zgjodhi një burak shumë myteber. Shumë buraka po aty të gjithë pinë e hanë, Dhe e pa veç një ishte nda dhe gjithë po qanë. Lot për ftyrë shumë i shkojshin po janë do, Sa shumë derte që mushnin ju kishin tha. Xhebraili tha burakut pse po qan? Gjithë ky dert që vajti hiç nuk po ja ndan. Tha buraku Xhebrailit n'atë zeman, Ashiqar e ndjeva një zë një zeman. O Muhammed, Ashiqare kush e dëgjon, ajo thirrje gjithkujt zemrën ja biron, prej asaj kohe nuk di unë ku jam, Zotit emnit Muhammed ashik jam. Po mos mujsha unë me të me u përpjek, qare veti nuk i gjej unë veç me vdek. Xhebraili tha burakut o burak, Myzhde se ta dha muradin zoti hak, Kushdo që ka ashk nishanin pa ju hjek, Akibet, ai me dashunin e përpjek. Hajde të çoj ty me Resulin me u përpjek, Varra zemrës si me ilaç ty me t'u hjek. Xhebraili si veti me gjithë burak, Zbritin Meke te Resulin atë konak.